që rral her mund t'i shojmë në futbolin ton zbresi në fush në 18 qërshori. Skifterat bien në Klin. Gjilani ka psuar një humbje të rëndaj Dugazinit duke mbetur prapa në betejën për titullin kampion. Me rezultat 2-0, fitoria i takoj Klinasve. Por para se t'i pranojnë golat, Gjilanasit patën mundësi për e përsi. Albert Dabiçaj qëlloj shtyllën pas goditjes me kokë. Golin tentuan ta gjejnë edhe Progni e Krasniqi, por pa sukses. Më të saktu treguan futbolistët e Dugazinit. Konkretisht, Altin Mërlaku, i cili deportoi mirë në zonë duke gëzuar tifozët që ishin prezent. Por Mërlaku nuk u ndal me kaq. Jo me depërtim, por me gjuajtje nga distanca, kapiteni vendasve shënoi sërish. E kapitalin e krijuar, Dugazini e mbrojti mirë në pjesën e dytë me gjithë insistimin e mysafirve. Këto tre pikë japin shpresë Klinasve që të shmangën nga pozita e 8 për të ikur zonës së barazhit. Gjilani mbetet për 9 pikë prapa liderit Ballkani. Synim për t'i ikur ndeshjes së barazhit kanë edhe Prishtina e Drenica. Këto dy ekipe luajtën baraz 1-1 në Fadil Vokri. Dy golat u shënuan në pjesën e parë. Leotrem Kryeziu i dha e përsin Prishtinës, teksa pak më vonë Osman Mziu barazoi për Drenicën. Prishtina zë pozitën e 5 e Drenica të 7-ën, 6 javë para fundit të kampionatit.